Alarm në Danimark për një mutacion të koronavirusit transmetohet nga vizoni një kafshë së njëjtës familje me lundrën, nuselalën, qelpsin dhe përbën një rrezik të jashtëzakonshëm për njeriun, pasi edhe vaksina që është në fazën përfundimtare nuk do të ishte efikase as pak ndaj mutacionit. Si rjedhoi, qeveria daneze ka marrë vendim që të vriten 17 milion ekzemplarat që ndodhen në vend për të ulur rrisqet e përhapjes. Mirpo, sipas mediave vendase, tashmë janë regjistruar 12 persona të infektuar dhe 270 ferma për mbështetimin e tyre janë të prekura. Ky lloj problemi u shfaq për herë të parë në Danimark edhe në tetor dhe qeveria vendose të vriste në dhoma me gaz 1.5 milion kafsh. Vizoni rritet nga njeriu pasi përdoret në industrinë e modës për peliçet luksoze. Danimarka është një ndër eksportuesit kryesor në botë për peliçet e tij dhe çdo vit prodhohen rreth 17 milion të tilla. Kompania Copenhagen Fur e vetme mbulon 40% të kërkesës botërore për peliçe. Sipas parashikimeve të qeverisë së Danimarkës që do të rimbursojë fermerët, vrasja e tyre do të ketë një impakt prej 5 miliard korona, rreth 671 milion euro humbje.